Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës i lëndës së matematikës. Për ju sot do të prezantoj një përmbledhje të detyrave nga temat trupat gjeometrik, ku jam munduar të marr llojllojshmëri të detyrave, mirëpo edhe të dallojmë nga pak, nga pak për ka niveli i vështirësive. Kemi filluar nga detyrat më të lehta e pastaj edhe më të vështira. Ju dëshiroj sukses dhe mendoj që kjo është ligjërata e fundit për këtë vit shkollor, kështu që ju dëshiroj shëndet dhe të keni një sukses ashtu siç edhe e keni pritur. Rezultatet që do t'i presim në këtë orë mësimore janë ju duhet të dini të përcaktoni numrin e kulmeve, faqeve, brinjëve, teheve, te kubi dhe kuboidi, që është edhe formula e Eulerit, të njësoni syprinën e sipërfaqes dhe vëllimin e trupave gjeometrik, kubit dhe kuboidit, si dhe të zbatoni rregulla për llogaritjen e syprinës së katrorit, drejtkëndshit, kubit, kuboidit dhe shembuj të ndryshëm nga jeta praktike. Në libër të matematikës keni klasën e 6, trupat gjeometrik, si dhe në përmbledhje të matematikës me detyra të zgjidhura, klasa e 6, po ashtu keni te njësitë mësimore trupat gjeometrik. Para se të fillojmë me detyra, do të bëjmë një, një kujtim nga njësitë paraprake. Kubi, do të bëjmë një shpjegim sa më të thjeshtë. Kemi thënë është një shumë faqesh që ka 6 faqe katrore dhe të barabarta, 8 kulme, 12 brinjë ose tehe. Formula për syprinën e kubit është 6 a në katror dhe ajo për vëllim është a herë a herë a ose a në të tetën. Djathtas e keni një trup gjeometrik në formë të kubit, pra gjatësia a, gjerësia a dhe lartësia a. Trupi tjetër që kemi mësuar më herët është kuboidi, edhe ky është një shumëfaqësh që ka 6 faqe, por këtu kemi 2 nga 2 të barabarta dhe drejtkëndëshe, ka 8 kulme, 12 brinjë ose 12 tehe. Formula për syprinën e sipërfaqes së kuboidit është 2 kllapa a herë b plus a herë c plus b herë c ose kemi shënuar formulën 2 a herë b plus 2 herë ac plus 2 herë bc, ju kujtohet nga njësia syprina e sipërfaqes së kubit. Formula për vëllimin e kubit është a herë b herë c. Te formula që paraqet lidhjen ndërmjet brinjëve, kulme dhe faqeve ose formula e Eulerit vlen që kulmet plus faqet minus brinjët gjithmonë del numri 2. Në anën e djathtë të ekranit e keni një kuboid, gjatësia A, gjerësia B dhe lartësia C. Kemi marrë shembullin e parë, sa është syprina e sipërfaqes së kubit me brinjën A 11 cm. Zbatojmë formulën 6 herë A herë A, pra 6 herë 11 herë 11, i shumëzojmë është 726 cm në katror. Shembulli i dytë, sa është vëllimi i kubit me brinjën A barazim me 1 cm. Formulën për vëllim të kubit e dimë është A herë A herë A, i zëvendësojmë, vëllimi barazi 1 cm herë 1 cm herë 1 cm barazi me 1 cm në tretën. Pra cm herë cm herë cm është cm në tretën. Shembulli 3, sa është vëllimi i kubit nëse syprina e tij është 600 mm në katror. Sikurse te njësia paraprake, kur kemi gjetur nga katrori ose drejtkëndëshi gjatësinë A, edhe te kubi dhe kuboidi mund të përdorim të njëjtën rrugë. Syprina është 600. Në vend syprinës shënojmë 6 A në katror sepse për kubin kjo është syprina. 6 po shumëzon anën tjetër pjesëton, atëherë A në katror kemi shpreh si A herë A, barazi me 600 pjesëtim për 6 është 100. Cili numër kur shumëzohet me vetveten të jep 100? Ai është 10. 10. 10 herë 10 100. Këtë gjatësi të brinjës A e zëvendësojmë te vëllimi. Vëllimi barazi me A herë A herë A. Zëvendësoni 100 herë 100 herë 100, vëllimi barazi me 1000 mm në katror. Shembulli i katërt. Sa është syprina e sipërfaqes së kubit nëse vëllimi i tij është 8 cm në tretën? Pra, tash është e kundërta. Prej vëllimit e gjejmë brinjën A dhe e zëvendësojmë te syprina. Vëllimi është 8 cm. Zëvendësojmë A herë A herë A barazi me 8 cm. Si e gjejmë sa është A-ja? Duhet të mendoni një numër i cili kur shumëzohet 3 herë me vetveten të jep numrin 8. Prandaj kemi A është e barabartë me 2 cm, sepse 2 herë 2 herë 2 bëjnë 8. A 2 cm e zëvendësojmë te formula e syprinës. S barazi me 6 herë A në katror ose A herë A, pra 2 cm herë 2 cm në rastin tonë. Syprina është e barabartë me i shumëzojmë 24 cm në katror. Kur jemi te trupat gjeometrik, është me rëndësi që të dimë të, të gjejmë edhe. ose të llogarisim ka sa litra mund të kemi në trupat gjeometrikë që kemi të shumë në jetën e përditshme, siç është paketimi i qumështit, pastaj lëngjeve të ndryshme, rezervuar të ndryshëm e kështu me radhë, pastaj pishinat e, e, e ndryshme e të tjera. Shembulli 5 ka të bëjë me litra, sa litra ujë ka në kubin me brinjën A barazi me 7 decimetër. Duke ditur se një decimetër kub është e barabartë me një litër, po flas edhe nga njësitë paraprake që e kemi përmend, atëherë njësojmë shumë thjesht. Vëllimi barazi me, pasi njësinë e kemi 7 dm, nuk kemi nevojë për asnjë shndërrim. 7 dm herë 7 dm herë 7 dm barazi me 343 decimetër kub. Ose duke ditur që decimetër kub është e barabartë me litër, atëherë kemi 343 litra ujë. Gjithmonë kur flasim, në bazë të llogaritjeve flasim për një ujë që ka temperaturën afërsisht afër zeros, 3-4 gradë përmbi zero ose afër aty. Sa litra ujë ka në kuboidin me brinjën A barazi me 20 cm. Kemi kaluar te kuboidi me shembullin e 6 dhe përdorim formulat të cilat i shënuam edhe më lart. E dim që formula për vëllim është 2 decimetër, më falni, kubin, se e banim një, një gabim kuboidin, jemi te kubi, pra 2 decimetër, herë 2 decimetër, herë 2 decimetër, i shumëzojmë, kemi decimetër kub, 8 ose është e barabartë me 8 litra. Por këtu çka duhet të kemi kujdes, që njësinë që e patëm 20 cm e zavendësum me 2 decimetër. Ose kemi bo anash, anën e djathtë është një shndërrimin, 20 cm e barabartë me 2 decimetër. Në mënyrë që drejtpërdrejt kalojmë 8 decimetër, drejtpërdrejt kalojmë 8 litra. Kjo llogaritje është edhe më e lehtë, ju kisha preferuar që të shkoni në këtë formë. Kalojmë te kuboidi. Kuboidi thamë është një shumëfaqësh që i ka tri dimensione. Faqet e tij janë drejtkëndsha. Detyrën tonë kemi këtë. Sa është vëllimi i kuboidit me brinjën A 2 cm, B 9 cm dhe C 1 cm. Së pari kontrollojmë njësitë e janë të njëjta, po. Pastaj vazhdojmë edhe punojmë. Formulën kemi të gatshme nga njësitë paraprake, A herë B herë C, i zavendësoni 9 cm herë 2 cm herë 1 cm, shumëzoni gjithsej del 18 cm në kub. Detyrën e dytë, që për kuboidin ose që është shembulli 8 te ne, është tehet e kuboidit janë gjatësia 4 cm, gjerësia 2 është sa 2 herë gjatësia dhe lartësia është sa gjysma e gjatësisë, sa është vëllimi. Së pari duhet të gjejmë sa është gjerësia, sa është lartësia e pastaj të zavendësojmë në formulë. Gjerësia është sa 2 herë gjatësia, po thotë sa 2 herë, prandaj shumëzojmë me 2, 4 herë 2 është 8, që ku e kemi në ekran, 2 herë 4, 8. Ndërsa lartësia është sa gjysma, sa gjysma është kur pjesëtohet me 2, 4 cm, e kemi pjesëtu me 2, del që brinja C është 2 cm. Vëllimi është i barabartë me A herë B herë C, 8, 4, më falni, herë 8, herë 2, i shumëzojmë 64 cm kub qenka vëllimi i kuboidit me të dhënat e mësipërme. Shembulli 9, tehet e kuboidit janë 1 cm, 10 cm dhe 2 cm. Sa është syprina e sipërfaqes së tij? Formulën e kemi nga lart. 2 a herë b plus 2 a herë c plus 2 herë bc. I zavendësojmë të dhënat. 2 herë 1 cm herë 10, 20 cm katror, plus 2 herë 1 cm herë 2 cm, 4 cm katror, plus 2 herë 10 herë 2, 40 cm katror. Mbledhni dhe rezultati del 64 cm katror qenka syprina e kuboidit me të dhënat 1 cm, 10 cm dhe 2 cm. Shembulli i radhës, Thellësia e një pishine është 2.2 metër, gjatësia 40 metër dhe gjerësia 16 metër. Kur jemi te pishina, duhet të, të përmendim që Në shumicën e rasteve thuhet sa është thellësia, mirëpo nëse jemi poshtë në pishinë, atëherë themi sa është lartësia. Pra, keni kujdes, thellësia dhe lartësia janë njëjtë, mirëpo varet në cilin pozicion jemi kur bisedojmë për atë kuboid. Në rastin tonë kemi pishinë, jemi lart pishinës dhe themi thellësia e një pishine. Nëse jemi në një dhomë, atëherë themi sa është lartësia e e dhomës ose atij objektit. Pasi po kërkohen litrat, atëherë më së lehti është që të gjitha njësitë t'i shndërrojmë në decimetër. I kemi shndërruar. 2.2 metër ka dalë 22 decimetër, 40 metër ka dalë 400 dhe 16 metër është 160 decimetër. I kemi zëvendësuar 22 decimetër, 400 decimetër, 160. I kemi shumëzuar dhe ka dalë 1 milion e 408 mijë decimetër kub ose 1 milion e 408 mijë litra ujë. Vazhdojmë me shembullin 11. Një rezervuar ka dimensionet 2 metër, 1.5 metër dhe 3 metër. Nëse një e katërta e tij është e mbushur me ujë, atëherë edhe sa litra ujë nevojiten që të mbushet rezervuari. Pra, së pari e gjejmë sa litra ujë i zë rezervuari. Sa litra ujë zë rezervuari e gjejmë kur gjejmë sa është vëllimi i rezervuarit. Kemi vëllimin 2 metër herë 1.5 herë 3 metër, i kemi shndërruar njësitë në decimetër dhe i kemi shumëzuar, ka dalë që rezervuari ka i zë 9000 litra ose 9000 decimetër kub, pastaj e kthejmë në litra dhe është 9000 litra. Tani, një e katërta e tij është e mbushur, pra një e katërta e numrit 9000 e kemi llogarit 9000 pjesëtim për 4, herë një ka dalë 2250 litra ujë ka në rezervuar. Mirëpo, pyetja është sa litra ujë ka në, më falni, sa atëherë sa litra ujë nevojiten që të mbushet rezervuari. Pra kemi 200 e 2250 litra, mirëpo kërkesa është edhe sa litra duhet me plotësu që rezervuari të mbushet. Tani kemi 9000 litra, i zbresim 2250 që ka rezervuari, del që 6750 litra ujë nevojiten që të mbushet ai rezervuar. Vazhdojmë me shembullin e 12. Në tavolinë janë tri kube, nëse kubet i renditim njëri pas tjetrit, atëherë sa faqet e kubeve i shohim gjithsejt. Jam munduar ta paraqes me anë të figurës që ta keni më të qartë, pra i kemi tri kube, i renditim njëri pas tjetrit sikurse në figurë dhe duhet të tregoni sa faqe të kubeve shihen. Që ta njësojmë sa faqe shihen, ne do ta njësojmë shumë thjesht. Ku janë taku dy kubet, do të thotë janë mbulu dy faqe. Edhe janë taku kubi i dytë me tjetrin dy, do të thotë katër faqe ne nuk i shohim. Atëherë e dimë që i kemi gjithsejt. Tri kubeve nga 6 faqe që bëjnë 18 faqe, i zbresim katër faqe që janë mbuluar, del që 14 faqe shihen në të tri kubet. Shembulli 13, një kub ka tehun 4 cm, ndërsa kubi tjetër ka brinjën 6 cm. Cili kub ka më shumë faqe? Detyra është një detyrë në formë provokative, sepse pa marrë parasysh a është tehu apo brinja është njëjtë. Te trupa gjeometrik është njëjtë si të themi tehu si brinja është njëjtë. Dhe pa marrë parasysh a kemi gjatësinë 4 cm apo 6 apo 10 apo 15, atëherë të gjithë kubet i kanë i kanë nga 6 faqe. Pra të gjitha kubet i kanë nga 6 faqe, pa marrë parasysh çfarë gjatësie ka brinja ose a themi tehu ose a themi brinja. Detyrën e 14 dhe 15 e keni me alternativa. Katër kube janë vendosur si në figurë, sa faqe ka sa faqe të kubit mund të shihen, detyra është afërsisht e ngjashme me detyrën 13, numëroni. Ku takohet dyshi me treshin humbin dy faqe, edhe këto dy faqe humbin nuk shihen, dyshi katërshi dy prandaj dy faqe, katër faqe, edhe këto dy, gjashtë faqe nuk shihen të të gjitha kubeve. Atëherë kemi 4 kube ka 6 bëjnë 24, zbritja 6 del që ne i shohim 18 faqe të të gjithë ose të katër kubeve që i kemi në figurë. Dhe shembulli 15, formula që paraqet lidhjen brinjë kënd e faqe ose formula e Eulerit është kulmet mbledhi me faqe, zbriti brinjët gjithmonë del zgjidhja 2. E keni të shënuar edhe në njësitë paraprake që janë shpjeguar, mirëpo për Këtë shembull po ju tregoj që është nën C. Kulmet plus faqet minus brinjët del gjithmonë numri 2. Kuboidi ka 204 litra ujë, nëse brenda kuboidit vendosim kubin me brinjën 50 cm, atëherë sa litra ujë do të derdhen nga kuboidi? Këtë detyrë mund ta provoni edhe në shtëpi, e merrni një gotë dhe brenda gotës dhe në gotë vendosni një limon ose një pemë tjetër, do të vëreni që do të derdhet disa ujë. Uji që derdhet është sa është vëllimi i trupit që ne vendosim brenda enës. Kemi 240 litra ujë, njësinë e kemi 50 cm. Para se të fillojmë të njësojmë, do të kontrollojmë njësinë. Njësinë cm e shndërrojmë në decimetër. Prandaj 50 cm ose 50 cm është e barabartë me 5 decimetra, vetëm e keni anash të njësune. Tani, vëllimi është a herë a herë a, e gjejmë vëllimin e kubit, 5 decimetër herë 5 decimetër herë 5 decimetër bëjnë 125 decimetër ose 125 litra ujë. Pra, kubi i vogël ka 125 litra ujë. Në momentin që trupin në formë të kubit e vendosim brenda kuboidit, i cili ka 240 litra, atëherë nga kuboidi do të derdhen 125 litra, ose do të derdhen aq sa është vëllimi i kubit në rastin tonë që kemi vendosur brenda kuboidit. Nxënës të nderuar, ligjëratat e fundit ishin pak të gjata, mirëpo të gjitha i kam bërë për të mirën juaj, ju kam ofruar sa më shumë shembuj në mënyrë që ju mund t'i përdorni dhe të zgjidhni detyra të ndryshme. Dëshiroj që të keni shëndetin ju dhe familjarët e juaj dhe shpresoj që në shtator do të shihemi në bankat shkollore. Suksese dhe mirupafshim, dëshiroj që të keni sukses të shkëlqyeshëm në këtë fundvit shkollor.